Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Dea Mishel pas daljes nga shtëpia më e famshme, u aludua për një lidhje të mundshme me ish-banorin Kristaliaj. Ajo së fundmi këtë e konfirmoi dhe vetë me një postim që bëri në Insta Story. Na zbuluat e pranoi, jam në një marrëdhënie me Kristin. Nga shoqërimi I tyre ditët e fundit, kjo edhe mund të besohet, por ne besojmë se kjo është gjithmonë në kuadrët e shakas. Kujtojmë që edhe ishte dashur I Deas, kishte ngjashmëri të madhe me Kristin.